Sot ndodhemi në Aldeno për të marrë pjesë në një takim tepër të veçantë në të cilën poetesha jonë Denata Ndrejca do të prezantoj librin e saj Në çfarë gjuhe duhet të vdes. Më tepër se sa një pyet është një fjali që me të vërtet godet zemrën, shpirtin, gjuhën dhe identitetin. Le të marrim pjesë në këtë takim dhe të takojmë me poeteshën tonë. Sa po përfundoj këtë takim, më pak i veçantë në prezantimin e librit tënd dhe me vërtet që kur kam dëgjuar në fillim titullin është një titull që godet sepse nuk është një fjali e thjeshtë. Çfarë gjuhe duhet të vdesësh është një pyetje. Dhe mendoj është diçka që ndoshta të kam pyetur shumë dhe mund të ketë krijuar dhe debate. Përse ky titull? Faleminderit Mirela që jeni këtu mbi të gjitha. Është një pyetje që ndoshta në impaktin e parë mund të shihet si historia shumë neve që e ndajmë gjithë bashkë sepse jemi këtu, jemi në një tokë tjetër dhe jetojmë jo vetëm në një tokë tjetër, por jetojmë edhe në një gjuhë tjetër që do të thotë të mbartësh gjithë anën emocionale të saj, në të mirë e në të keqen. Por këtu është edhe një hapje më e madhe sepse është pyetje, sepse në këtë kohë ku gjithë kanë një përgjigje, ndoshta është momenti edhe të drejtojmë disa pyetje, dhe pyetja në cilën gjuhë duhet të vdes. Domethënë, kam fol në një mënyrë që mua më kanë kuptuar, ose më mirë, e kam kryer unë detyrën time me fjalën time. Ky ishte më tepër edhe provokimi për sa i përket ndoshta edhe kjo tendenca për me shty sepse duke na futur ne gjithmonë në një literaturë për emigrantët. Po kemi dhënë një kontribut që hapet edhe më tepër se literatura e emigrantëve. Është një diçka që i përket një aspektit human dhe një aspektit human më gjatë. Kisha përgatitur në fakt pyetje të tjera, po gjatë bisedës dhe duke të dëgjuar me kënaqësi më vinte në mend. Është një libër, le të themi, janë poezi disi ndryshe me një tjetër frym nga Lulja e Ballkanit. Çfarë të ka shtyr, çfarë ka ndodhur në ty në këtë vit, sepse ka kaluar thjesht një vit. Ka kaluar një vit, është një punë e bame në 2 vite më përpara, është një ndryshim me Luljet e Ballkanit, sepse Luljet e Ballkanit ishte një buçet me shumë spina për sa i përket një realitetit që ishte ndoshta edhe pak me një këndvështrim vetëm nga ana sociale. Nga ana humane, një denunç për sa i përket shumë aspekte dhe shumë ngjarjeve që kanë ndodhur në momentit ku ne jetojmë. In quale lingua devo morire, në cilën gjuhë duhet të vdes, nuk është thjesht ideja të prekum temat sot, po është një hark kohor që lill shekuj të tëra me emigracionin ton, me gjithë ato që kanë të bëjnë edhe me figurat e mendimit të njerëzve që e kanë pak gjak edhe shqiptar. Sa prej teje ka në këtë libër? Jam unë, sepse poezia është ajo lan, është ai miell që kur bahet ai brum, nuk mundet mos më kenë e gjakut tam. Jam unë. Ky libër Denata i drejtohet atyre që jetojnë larg vendit të tyre, apo atyre që janë të ndarë brenda vetes? In quale lingua devo morire, ndoshta e keni mirë, domethënë sonte është më shumë e dyta. Janë ato frakturat që krijohen brenda nesh, janë ato frakturat që nuk kanë të bajnë
me një kufi të ndam o nga deti o nga toka, po me kufirin human. Nëse do ta përshkruaj këtë libër me një fjalë, me çfarë emocioni do ta përshkruaje? Ndoshta mund tjetë edhe fjala e fundit. Do të thënë, i vërtet. Është një libër i vërtet. Në fakt unë nuk preka shumë nga ato që lexove dhe natyrisht mendoj që si shteti secili poeti e shkruan me një frym poezinë, ai që dëgjon interpreton me një frym tjetër dhe prek diku tjetër dhe unë mbeta goxha e prekur nga poezia e Ninës. Dhe ti ndoshta pati në mend atë vajzë në Casa Famiglia, në shtëpinë e fëmijës, që nuk ishte kujt i shkruante atë letër dhe o të vizatonte. Mua më erdhi në mend në kohën time moderne për mua, edhe pse jam e madhe, nuk kam kujt i telefonoj sepse numri mamit mund t'i bie, por nuk përgjigjet dikush, kështu që secili prej nesh gjen vetën në poezi. Dhe si përfundim, nëse do të bënin ty këtë pyetje sot, në cilën gjuhë do të vlesësh? Kjo është, mbetet një pyetje. Mbetet një pyetje sepse është pyetja që duhet t'ja drejtojmë vetvetes deri në momentin e fundit. Jo mbi gjuhën, por mbi mënyrën sepse si kemi jetuar, ose mbi zgjidhjen e njerëzve që a kemi bërë zgjidhjet e sakta. Ato që kanë kuptuar fjalën tonë, sepse fjala ka nevojë edhe të jetë e kuptuar. Më shumë se e kuptuar, ka nevojë të ndihet brenda. Ndoshta doja të vdisja në gjuhën e dashurisë. Është e vetmja gjuhë në cilën mund të shpëtojmë. Denata, ky është një libër që nuk të lë indiferent, por të fton të reflektosh thellë, në fakt, të mbi identitetin, rrënjët dhe atë mbi të gjitha që mbajmë brenda nesh. Unë të falenderoj me të vërtet për kohën që na dedikove. Faleminderit juve për praninë dhe për emocionet, sepse kur shoh syt e lexuesve që emocionohen, është gjë e më e bukur për mua. Faleminderit.